Faleminderit, faleminderit të gjithë. Kur filluam punën për të hartuar planin për veprim, këtë plan për veprim, Ilir Meta më porositi që në pjesën e politikave ekonomike dhe të kostës së jetesës të kemi parasysh ata 1 milion shqiptar që sot ushqehen me vështirësi, ata që sot janë në kufit e mbi jetesës. Ki parasysh, më tha zoti Meta, që të ndihmojmë me programin ton me politikat fiskale dhe ekonomike pensionistët, të papunët, rinin shqiptare, fshatin shqiptar dhe po të jetë mundur sa më shumë punësim për shqiptarët. Me orientimin që zoti Meta na ka dhënë, ne kemi sjell përpara gjithë shqiptarëve të vetmin program të majt, të vetmin program socialist që sot kanë shqiptarët për të zgjedhur për 28 qershorin. Ne kemi garanci, kemi dhe japim garanci që do të hapim 100.000 vende pune në 4 vjet, nga të cilat 50.000 vetëm në bujqësi. Për më të varfrit do uli me një herë 10% çmimet e ushqimeve bazë, si mjeli, sheqeri, vaj apo makaronat, duke ullur të vëshën e ushqimeve nga 20% në 10%. Do uli me njëherë 10% koston e faturës e energjisë elektrike, duke ullur të vëshën nga 20% në 10% për të punësuarit me pag minimale apo me pag deri në 25.000 lek, do të heqim me njëherë taksën e sheshtë që pa drejtësisht i vuri në rrogat e tyre e Sali Berisha. Bolë kemi parë hije këto 18 vjetë. 18 vjetë duhet të mjaftojnë për gjithë shqiptarët për një ndryshim të ri. 18 vjetë duhet të kënë bindur shqiptarët që LSI-ja është e vetme zgjidhje për Shqipërinë në zgjedhjet e 28 qershorit. Çdo vot për partitë e vjetra është vot për kthim mbrapa, është vot për hijet e së kaluarës. Bujqësia është një nga sektorët prioritar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, në cilën ne premtojmë të punësojmë të paktën 50.000 persona brenda 4 vjetarë të arshëm.